Për rreth 2 orë, lideri i opozitës Lulzim Basha ka zhvilluar një drekpunë me ambasadorët e akredituar në kryeqytet, teksa në prononcimin e tij pas takimit, kreu i Partisë Demokratike është prehur se ka vënë në dieni ambasadorët për situatën politike dhe arsyet e bojkotit opozitar, si dhe mungesën e llogaridhënies së majorancës ndaj parlamentit, vendimeve të gjykatave apo kushtetutës. Basha shtoi se në këto kushte, qeveria ka si qëllim të uzurpojë institucionet dhe të nxjerrë opozitën si të tepërt. Nga ana tjetër, kreu i opozitës Basha nuk ka preferuar të flasë mbi gjykimin e ambasadorëve për qëndrimin aktual të opozitës. Sot, kjo qeveri ndihet se nuk mund t'i jap llogari as para kushtetutës, as para gjykatave të vendit, as në parlament, por se mund të vazhdoj, të ekzistoj dhe të sundoj në një vend ku don të nxjerrë opozitën të tepërt. Në asnjë demokraci, opozita nuk është kurrë e tepërt, qeveria po. Me ambasadorët biseduam qartë dhe shtruar për këtë çështje. Siç kemi biseduar dhe do të bisedojmë edhe në të ardhmen. Është detyra jonë si opozit, është misioni Partisë Demokratike që ditën që ka lindur. Mbrojtja e demokracisë e jetës parlamentare si zemra e demokracisë. Në takimin e zhvilluar me ambasadorët morën pjesë deputet demokrat si Majlinda Bregu, Arben Imami, Genc Pollo, Jurida Tabaku, Aldo Bumçi si dhe Oert Bylykbashi.